Vrasja e Liridona Murselit arestohet edhe një pina imit antari fësëkës. Mediat në Kosovë raportuan të premte në mbrëmje se pas granit plavës, na im Murselit është arestuar dhe një person i treti dyshuar se ka lidhje me vrasjen e Liridona Murselit, si pas medjave në Kosovë. Personi treti arestuar është Kushtrim Kokalla, i cili është edhe nipi i Naim Murselit, si dhe antar i forcave të sigurisë së Kosovës. Kujtojmë që gjatë ditës së djeshme në pranga është vënë bashkëshorti i viktimës, Naim Murseli, i cili kishte paguar me 30000 euro autorin Granit Plava që dyshohet se kreu vrasjen. Gjatë marrjes në pyetje ka qenë autori i parë i cili ka treguar se është paguar nga Naim Murseli, të cilin e kishte edhe bashkëshatar për të vrarë gruan Më vonë, edhe Vet Naimi ka pranuar se i ka premtuar Plavës 30000 euro që ai i i vrasgruan dhe një pjesë të parave ja kishte dhën, ndërsa për pjesën tjetër kishte rënë dakord që t'i ja jepte më vonë. Fillimisht, ngjarja u raportua si grabitje, ku Naim urseli pretendoi se disa persona i kanë dalë për para makinës për t'i grabitur, ndërsa fundit ka marrë dy fëmijë dhe s'të larguar ndërsa autorët kanë qelluar mbi gruan e tij.